Kjo është dëshmimtare që unë kam qenë me i qetë se kur në një emision tjetër të vetin sot. Kështu që nuk të ndërpreva. Edhe për të bërë të vazhduar, pra paralelizmin tënd, duke qenë se unë dhe ti jemi të dashuruar me botën italiane, ato 7 komunat që janë La Grecia Salentina, ose që është Greqia e Salentos, nuk i thot njëri pse flisni Grikon, se ata flasin greqishtën antike. As i persekuton njëri, as u thot njëri pse fleti greqishtën se do të vësh rota Greqisë Salentos edhe ta sjellësh në Korfuz. Dhe një gjë tjetër, të gjithë ne në Imar nuk kemi asnjë pretendim që Imarën ta bëjmë Greqi. Të gjithë ne në Imar kemi një pretendim që Imara të ngelet Imar dhe pronat e Imariotëve dhe pasuritë e Imariotëve të rregullojnë dhe të sistemojnë nikoqirët e vendit. Jo të vi Olta Gjaçka dhe të më tregoj mua që vi nga Mali, dhe jo të vi Tangaçi dhe jo të vi Lenz Gjikuria. Ky është thembi, kush i thret thirjeve dhe përçarjeve, gjysma i Mariotëve, një pjesë e madhe, mos them gjysma se mbas edhe abstragoj apo ja fus kot, i kanë gratë dhe kanë dhënë nuse dhe kanë dhëndur në lumë të Vlorës. Në Imar bashkjetohet në perfekcion midis ortodoksëve dhe myslimanëve, midis shqiptarëve dhe grekëve, nuk kanë dasi në Imar. Nuk ditë jetë për në një sherë me dy komshi që unë jam grek dhe ti shqiptar, apo unë ortodoks dhe ti musliman. Këto gjëra bëhe në Tiranë dhe i frynë për të mfsheur qëllimin e vërtet, që oligarkët dhe rreth i ngushtë e Tiranës të vjedhin ditë për ditë nga 30 dhe nga 40 mijë metra katror i Mariotës. Dhe keni dëgjuar që të vjedhin toka në Tërbaç apo në Kuç, toka vjedhin në fshatrat Buzdetit. Keni dëgjuar që të ketë vjedhje toke në Selenica apo ku diu në Peqin apo në Mallakastër, edhe mund të ketë sigurisht në Shqipëri çdo gjë ndodh. Tokat vide në buzë të detit dhe Imara bëhet interesante sa del djeli. Në janar dhe në shkurt, po mos të kishte rëmbyer Edi Rama, Fredi Belerin, nuk do kujtoj kush për Imara, nuk do ta kishte kush problem se në janar dhe në shkurt flasin dhe i thonë kalimera dhe kalispera njëri tjetrit. E kanë problem tani dhe i frynë nacionalizmit se duan të vjedhin prona do Albanë. Dhe po të vish dhe ti ke ardhur, po të shikosh, hotelet që i janë zhvilluar në Imar kanë emra zyrtarësh. 5 drejtorë të bashkisë të Tiranës kanë 10 hotele në Tiranë. Ky po të kalosh një xhiro në Z do të thonë ky është i këtij ministri, ky është i këtij ministri. Do doja jemi në minutat e fundit dhe unë do doja të komentojmë pak deklaratat që erdhën nga Greqia ditën e djeshme, një deklaratë vjen nga zëdhënësi i qeverisë greke e më pas ministri i jashtëm që e përshëndeti këtë vendim, por tha që është shumë i vonuar. Pra, nuk është se ulën notat e tensionit, le themi, ndërmjet Greqisë dhe Shqipërisë me daljen me lirimin e Fredi Belerit. Sa do të vazhdoj kjo situatë e tensionuar? Marin? Unë, Fiori, ta kam thënë dhe ertë të tjera dhe e përsëris që në këtë situatë... Duke u nisur nga deklaratat e djeshme, a? Po, nisur nga deklaratat e djeshme, po kjo gjë ka fillim, nuk filloj dje. Po. Nisur nga provokimi dhe nisur nga humbja e qetësisë së zotit Rama që bëri të gjitha rëmbimin dhe vjedhjen e mandatit, kjo nuk është më një çështje pazari, që ti më liro Belerin, unë do të bëj një këtë. Se kjo i bie ti çështje pazari, kjo është çështje principiale dhe është shumë e rëndësishme. Dhe kjo do të thotë që edhe lirimi i zotit Beleri që për shkak të vërtetës bëri burg, 16 muaj burg, nuk e zgjidh çështje, sepse me lirimin e zotit Beleri prapë me agjendë politike, nuk u zgjidh apo nuk u ezaurua problemi të drejtave të njeriu dhe problemi shtetit ligjor në Shqipëri. Çka vazhdon të jetë akoma i rëndë? Shqiptarët dergjën gjyqeve, janë bllokuar apelet penale dhe administrative dhe kanë nga 200.000 dosje. Drejtësia e munguar, Fredi Beleri është vetëm qirje e maskës ose eqja e kore së plagës e rëndë të drejtësisë në Shqipëri, Fiori. Si do të shkojnë marrëdhëniet pas ditës së djeshme? Marrëdhëniet do të shkojnë si midis marrëdhënieve të një shteti anëtar të Bashkimit Evropian me një shtet kandidat, derisa shteti kandidat të Greqia i ka përmendur edhe veton në Shqipërisë. Pa diskutim që po, derisa pra, do të vazhdoj kjo lloj hakmarri, le të themi? Nuk mund të ketë hakmarri me të drejtat e njeriut. Në thonjzat tash, do të vazhdoj. Nuk ka thonjzat e të drejtat. Vazhdon lufta. Deri sa të shkoj shteti ligjor në vënd dhe të gjithë njerëzit të sundoj ligjin në mënyrë të barabartë,
Unë ti dhe Albani që nuk jemi me pushtetin, duam 5 vjet në gjykat. Një tjetër nuk shkon fare se e zgjidh me administratën e zotit Rama. Dersa kjo gjë të jetë në funksion, gjithsesi këto marrëdhënie duhet të sheshohen një ditë. Prandaj them, çfarë duhet të ndodhë që të sheshohen marrëdhëniet? Se edhe inati del një moment. Nuk është puni inati, ky është problemi. Është punë principiale, zbatoni shtetin ligjor, të zbatoni kartën e të drejtave të njerëzit dhe ligjit jetë i barabartë dhe mirë se të vinin në Europë. Dhe Greqia për hir të së vërtetës në çdo hap të Shqipërisë në Bashkimin Evropian është sjellë si një vllaj i madh. Pra, do të vazhdoj ta tund kartën e vetos, le të themi. Jo, më nuk e tund, e përdor sepse ti nuk po zbaton shtetin ligjor. Kaç? Alban, si ishe marrëdhëniet greko-shqiptare? Ose shqiptaro-greke? Duke u nisur dhe nga reagimet e ditës së djeshme. Ka pasur një ide e cila vazhdon të qëndroi që tërshikohet opcioni i vetës dhe të hiqet çështja e vetës së një shteti kundër një shteti tjetër për çështjet e integrimit. Edhe mendoj që do të jetë një temë aktuale në procesin e reformimit ose rikonfigurimit të Bashkimit Evropian. Ndërsa përsa i përket Shqipërisë dhe Greqisë, unë kam dy lloj linje mendimi. Ndonjëherë mendoj që kur përplasesh dhe pothuajse armiqësohesh, mund të njihesh edhe pastaj mund të bësh edhe më shumë mik. Dhe kjo përplasje mund të jetë opsioni një ide, një misie më të fortë, e cila mund të jetë te pragu i shtëpisë. Pra, nuk e shoh gjithmonë kështu zezë marrëdhënien me Shqipërinë dhe me Greqinë. Pra, tani mund të kemi një optikë sikur gjërat nuk shkojnë mirë, por ndoshta kjo lloj problematike mund të çojë në një pikëpyetje dy palëshe për të pasur marrëdhënie edhe më të mira se ndoshta i kemi menduar. Por pse i fakti që marrëdhëniet e Shqipërisë dhe Greqisë si fshin janë të detyrueshme që të jenë në standardin e pranueshëm të rritjes së paqes, stabilitetit, zhvillimit ekonomik reciprok, sepse janë interesat përbashkëta të shtetit. Kjo është optika e parë. Optika e dytë është që duke marrë rastin, ndoshta Marinia ka atakuar, unë kam pasur mundësinë që ta njoh ndonjëherë Belejën nga afër dhe nuk mund të bëj asnjë lloj komenti për sa kohë nuk e njoh personalisht dikë. Unë mendoj që për te ides që Fredi Belej dhe tjetë një faktor destruktiv në Himara, po në thojë za temë në jugën në Shqipërisë, edhe pse nuk parë përqejt përdor temë atë tjilë geografik. Unë mendoj që Marini, do sa mund të marë konfirmoj, unë mendoj që kjo eksperiencë, ndoshta dhe e pa drejtë, Belejt, si a mund për ta përcaktuar nëse ishte eksperiencë e drejtë ose nëse duhet ta bënte, mendoj që edhe vetë Belej ka pësuar një lloj transformimi rëndësor, më thënë, mendoj që është bërë një politikan më pragmatist, unë mendoj që është bërë një politikan më tolerant dhe e vura re mënyrë se si i takon njerëzit. Kështu që unë mendoj që për te asaj që parashikohet, Fredi Beleri mund të ketë një impakt pozitiv dhe besoj se do ta bëjë një gjë të tillë dhe nga eksperjenca e Bashkimit Evropian. Dhe në këtë këtë vështrim, unë mendoj që vetë Beleri, por edhe komuniteti grek i Marës, nga eksperjenca e fundit dhe nga zgjedhjet e fundit, besoj që kanë mundësi për të reflektuar, kanë mundësi dhe besoj që do ta bëjnë për ndryshuar strategjitë e tyre. Dhe ajo që do të ishte mjaft interesante për mua do të ishte fakti që Himara t'i kthehet një normaliteti të administrimit të lokal, i cili për fat keq ashtu siç komentojnë jo vetëm opozitarët si Marini, por përgjithësi nuk është ashtu siç duhet të jetë realiteti, dhe kuptoj kam kuptimin të cilësia e shërbimeve gjithë dhe fakti kjo tregon që një ish kryetar bashkie dhe një zonas tjetër kanë probleme me drejtësinë për pak edhe për mënyrën se si kanë qeverisur. Dhe do të doja shumë, dhe më thënë që Himara t'i kthehet konceptit të normalitetit, dhe unë, apo shumë të tjerë si unë, sa e që të shkojmë në Himara, të gjë Marinin, edhe do shtë të një purë të skanelo,
të pim do një frape pas edhe probleme dhe të flasin vetëm për qërshet dhe qena bashkërët dhe jo për qërshet që në ndajnë. Alban, Marin, ju falenderoj shumë për të gjitha opinionet që ndatë me ne në breaking. Faleminderit për kohën, ditë të mbarë. Kalojnë me një hapësirë publicitare.